Euroambasadori David Gir ka thënë se deklarata de fundit të eurodeputetit bulgar Angel Jamboski për pretendime territoriale ndaj Maqedonisë së Veriut nuk përfaqësojnë dhe nuk mund të përfaqësojnë BE-n dhe ka rikujtuar se edhe Parlamenti Evropian dhe Ministria e Punëve të Jashtme e Bulgarisë janë distancuar nga këto deklarata. Në lidhje me komentin e bërë ndaj Pendarovski që është interpretuar si kërcënim, Gir tha se është e papranueshme që një figurë politike të bëjë një deklaratë të tillë. Sa i përket komenteve të bëra dje ndaj presidentit Pendarovski, të cilat mundi interpretohen si kërcënim, ambasadori Gir theksoi se kjo nuk përfaqëson absolutisht pozicionin e BE-s. Nuk reflekton mbi vlerat të cilat është themeluar BE-ja. Është e papranueshme që një figurë publike të bëjë një koment të tillë për çdo qoftë, aq më pak për një kryetar të një shteti sovran të zgjedhur në mënyrë demokratike. Zhvillimet e fundit mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë kanë qenë temë diskutimi edhe në seancën parlamentare për pyetje deputetësh, kryeministri Dimitar Kovacevski, duke u përgjigjur para deputetëve në lidhje me paralajmërimet e Jamboskit se do të vinë në Maqedoni më katër shkurt për shënimin e ditëlindjes së Gocës Delçevit, tha se kjo ngjarje është karakterizuar si ngjarje me rrezik të lartë, por MPB po ndërmerr masat e duhura. I ne može cela jedna država i cela jedna nacija. Në pajtueshmëri me raportet dhe analizat që i kanë shërbimet e sigurisë të cilët i ka MPB-ja, në ditën e shënimit dhe në ditët e para të asaj, MPB do të veprojë në pajtueshmëri me informata dhe të dhëna që i kanë nga burimet e tij dhe kuptohet nga shërbimet. Ndërkohë kryetari i VMRO DPMNE-s Ristian Mickovski, duke komentuar zhvillimet e fundit mes dy shteteve, e ka vlerësuar situatën e krijuar si një lloj të luftës së ftohtë. Ku është vëzhgimëruar faktot që ova vlada i pokrej sitë odstavki. Ajo që është shqetësuese është fakti se kjo qeveri edhe përkundër gjitha lëshimeve dhe përkundër gjithave që është këngëluar nga ajo, praktikisht ka bërë lëshime në gjithçka. Në interes të ruajtjes së kolltuqeve të veta, shohim se pala tjetër hyn në një të ashtu quajtur konflikt, të cilin do të vendosja në nivel të luftës së ftohtë. Në lidhje me propozimin që Jamboski të shpallet person non grata, Kovacevski tha se shteti mund të ndaloj hyrjen e ndonjë personi nga jashtë nëse për të është nxjerrë paralajmërim për ndalesë për hyrje, nëse paraqet kërcënim për rendin publik, sigurinë nacionale, raportet ndërkombëtare të shtetit apo kërcënim të shëndetit publik.